Meri, na thuaj pak si kemi të pozicionuar e yjet për këtë tetor. Po mua më bëhet pak pesimist se filluat me revolucion. Po çkemi Floria sa nuk ka gjë. Tetori është muaj dashurie, ekuilibri, sepse është peshore, është futur dielli në peshore, është Afrodajti në peshore. Duhet të ketë art, duhet të ketë gjëra të bukura, duhet të ketë estetik, duhet të ketë përmbajtje, duhet të ketë qetësi. Si të themi, duhet të ketë harmoni mbi të gjitha. Por peshoret, si duket, e kanë marrë tetorin, si thash, dhe duan të evidentohen. Mbas datës 11 peshoret fillojnë të evidentohen akoma më shumë, sepse Merkuri që ishte retrograd në peshore ka kaluar në Virgjëresh. Por do kthehet përsëri në peshore dhe ishte retrograd në peshore gjithë shtatorin, duke qenë dhe i ka bërë peshoret konfuze, por edhe shumë që të dalin më vitale tashmë, ato gabimet që bën në shtator ose ato gjërat që s'morën në shtator, fillojnë i marrin mbas 11 tetorit. Kështu që mbas 11 tetorit do shikojmë edhe me ekuilibrim. Por ky muaj në fakt nuk është edhe muaj më i qartë, sepse mund të jetë edhe muaj që kjo letra s'është për mua. Mund të jetë edhe një muaj që Marsi duke bërë një lidhje në binjak. Pse? Është në binjak Marsi, e diti që do thotë ka shumë muaj që binjakët do kenë shumë energji, kanë shumë bërtëdhëme. Si është e ardhjën time këtë deri në janar tash, unë mendoj që ke bërë gjën e mirë. Sepse do ta them më vonë, po që është një gjë, por muaj shtator tash jo vetëm për ty, por gjithë binjakët duhet marrë çik në konsiderat, sepse marrë si binjak. Ne ta dëgjojnë dhe njerëzit nëse do nuk do t'i zë. Jo s'do t'i zë gjumi se jemi herë po. Do të me mesazh çat të thamë. Bën një katërkëndësh me Neptunin dhe duke qenë se ka filluar ky katërkëndësh do dëgjojmë shumë për shembull tradh tira, pa besira, jetët personale, përmbytje nga përsa i përket atmosferës, siç kemi dëgjuar, këto lëndët kimike, vdiqën gjitha ato njerëz andej nga këto kimikatet. Do me thonë, duhet kemi kujdes me ilaçet, duhet kemi kujdes me sëmundjet e shtatorit, sepse Marsi në kundërshtim me Neptunin sjell situata të paqarta, ftofje, sjell viroza ndoshta, shumë të dhe shumë të paqarta nga sa mund të duket në aparencë. Pra është një muaj që duhet të ketë shumë kujdes me rrugët e frymarrjes, me shumë gjëra, me helmet, me ujrat, me tashi ata që duan të bëjnë një vrim në ujë, edhe një vrim në ujë e bëjnë, domethënë në tetor, por kujdes sepse ka gjëra që janë të paqarta, sidomos për këto shenja të binjak, pesh, shi gjetar, dhe virgjëreshët, që duhet ta marrin parasysh këtë lidhje. Qartë.